Dy persona kanë humbur jetën dhe 4 të tjerë kanë mbetur të plagosur si pasojë një aksidenti tragjik të regjistruar pas ditën e kësaj të enjte në Tiranë, në unazën lindore që do të çon për në Elbasan. Një automjet tip Audi me drejtues shtetasin KR 24 vjeç ka qenë duke u dhëtuar në unazën lindore me drejtim lëvizje nga Farka për të kërreth rrotullimi unazës së madhe dhe pasi ka humbur kontrolin ka thyer barrierat rrethuese të mbikalimit duke përfunduar në autostradën Tiranë-Elbasan. Pasi ka rënë nga mbikalimi ka aksidentuar një automjet tip Honda me drejtues shtetasin me iniciale QK rreth 60 vjeç. Si pasojë e aksidentit rrugor, humbën jetën dy shtetase të pa identifikuara, të cilat ishin pasagjere në automjetin Audi, si dhe kanë mbetur i dëmtuar rënd, drejtuesi i këtij automjeti, si dhe shtetasit AK 51 vjeç, OK 24 vjeç dhe QK rreth 60 vjeç, që u dhëtonin me automjetin tip Honda.